Njësul me raketa nga grupi militant Hezbollah në qytetin Tira të Izraelit plagosin disa persona. Sirenat që paralajmëronin sulme erore u dëgjuan në të gjithë Izraelin në shtunën, ndërsa tjetra raketa të lëshuara nga grupi militant u rrëzuan nga mbrojtja erore izraelite. Grupi militant Hezbollah i mbështetur nga Irani tha se kishte sulmuar me raketa dy baza të ushtrisë izraelite. Por ushtria izraelite nuk ka konfirmuar asnjë nga sulmet e pretenduara ndaj bazave ushtarake. Sulmet e së shtunës, sipas analizëve, mund të jenë një paralajmërim për një sulm më të rënd kundër Izraelit. Ayatollah Ali Khamenei, udhëheqësi suprem i Iranit, kërcënoi Izraelin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës se Teherani do t'i përgjigjet sulmeve ajrore të Izraelit të 26 tetorit, që goditën bazat ushtarake të Republikës Islamike. Dushmanon që regjimi sahionisti që... Armisht, qofshin regjimi zionist apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, patjetër që do të marrë një përgjigje shkatrimtare ndaj asaj që po i bëjnë Iranit, kombit iranian dhe frontit të rezistencës. Një sulm tjetër nga Irani, i cili tashmë ka kryer dy sulme të drejtpërdrejta kundër Izraelit këtë vit, mund ta fusë lindjen e mesme sipas analistëve në një konflikt më të gjerë. Izraeli tashmë po lufton me grupin militant Hamas të mbështetur nga Irani në ripin e Gazës dhe Hezbollahun në Liban. Të premten, sekretari amerikan i mbrojtjes, Lloyd Austin, urdhëroi dërgimin e disa avionëve bombardues shtesë dhe luftanie në lindjen e mesme për të forcuar praninë e SHBA-s në rajon, njoftuan katër zyrtarë amerikan. Këto zhvillime vijnë ndërsa lufta mes Izraelit me Hamasin në Gazë dhe Hezbollahun në Liban është ndezur, si dhe pas sulmit ndakmarrës të Izraelit ndaj Iranit një javë më parë, që me gjas dëmtoi një bazë që prodhon dhe lëshon raketa balistike si pjesë e programit hapsinor të Teheranit. Në lufta e Izraelit kundër Hezbollahut e ka dobësuar grupin militant, por gjithashtu ka shkatuar dëmë të mëdha në Libanin jugor e pjesë të tjera të vendit. Që nga shpërthimi i konfliktit mes Izraelit dhe Hezbollahut, më shumë se 2800 persona janë vrarë dhe mbi 13000 të tjerë janë plagosur në Liban, sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë libaneze. Nga ana tjetër, Izraeli ka përforcuar ofensivën e tij kundër luftëtarëve të Hamasit në Gazë, duke ngritur shqetësime rreth kushteve humanitare në të cilat ndodhen civilët atje. Lufta e Izraelit në Gazë ka shkatruar vdekjen e më shumë se 43000 palestinezëve që nga 7 tetori viti 2023, kur si pasojë sulmit terrorist nga militantët e Hamasit, u vran 1200 persona në Izrael dhe u morën peng 250 të tjerë. Zyrtarët e shëndetësisë në Gazën që kontrollohet nga Hamasi nuk bëjnë dallim mes viktimave civile dhe luftëtarëve, por thonë se më shumë se gjysma e të vrarëve janë gra dhe fëmijë.